është jo të kesh përdorimi i emrit të një personi të vdekur, por është qëndrimi i institucioneve dhe neglizhenca e institucioneve përballë kësaj përdorje që i bëhet një të vdekuri. Sepse ai kishte gati një vit deri në veprimin e fundit që është bërë pranë institucioneve shtetërore, kishte një vit që kishte vdekur. Si ka mundësi që as drejturia e tatimeve, as institucionet e tjera, gjykata ishte në lojë që kishte dhënë vendim kundër dy gjykata, gjykata jo, domethënë gjykata administrative e Tiranës dhe Lezhës që kishin dhënë vendime kundër. Kishte shoqëri përmbarimore të cilat kishin zbatuar këto urdhra ekzekutimi pra, në terren. Në pra, çdo gjë ndodhe po, gjithë institucionet askush nuk konstatoi që gjyste Sermi kishte ndruar jet që një vit më parë. Por ajo që ka denoncuam dia është vetëm një pjesë. Ne kemi përpara kësaj vetëm një moment Romir, që